Dita nxënës të dashur, në orën e sotme do të flasim për përbërësit e fjalës. Ju tashmë keni mësuar edhe nga fusha e fjalëformimit dhe sot do të mësojmë vërtet për mënyrën se si formohen fjalët, duke marrë parasysh që fusha e fjalëformimit është mjaft e pasur në gjuhën shqipe. Shikojmë rezultatet. Rezultati i parë dallon fjalët për nga ndërtimi dhe ju do të arrini këtë. Pastaj, rezultati i dytë është përdor përbërësit e saj për formimin e tyre. Përbërësit e fjalës. Fjala është njësia themelore e gjuhës. Nga të gjitha format e fjalës, njëra merret si përfaqësuese. Për shembull, tek emrat merret rasa emërore trajta e pashquar njehes. Për shembull, një vajzë, të foljet ose një djalë. Të foljet veta pa njehes kohatashme në mënyra dëftore, folja punoj ose lexoj. Sepse kur kemi mësuar foljen, kemi thënë, kemi treguar që shumë është më rëndësi të dihet trajta përfaqësuese e foljes, pra kohatashme, mënyra dëftore, veta pa numri njehes. Shumë fjalë mund të zbërthehen në njësi më të vogla. Shikoni, fjala qytetar, më thënë duke shtuar prapashtesën ar, kemi më thënë nga emri qytet plus prapashtesa ar kemi formuar fjalën ose emrin qytetar. Pastaj e kemi nga luftë duke shtuar prapashtesën dhe mbaresën kemi formuar foljen luftoj. Mal, male, maleve bashkë me mbaresën, më thënë varësisht edhe nga rasa, duke marrë mbaresa të ndryshme dhe gjithmonë brenda saj mund të jetë edhe prapashtesa brenda fjalës. Shikojmë edhe emrin djali. Nga se përbëhet fjala? Rënja e bartë kuptimin themelor të fjalës. Shikojmë, largoj, folja largoj, largësi, emri, i largët mbi emri, rënja atyre është larg, pra të gjitha fjalët kanë rënje. Ndaj shtesat shërbejnë për të formuar fjalë të reja apo trajta të reja gramatikore. Cilat janë ndajshtesa? Ndajshtesa është kur i vihet fjalës rënje një parashtesë ose elemente tjera fjalë formuese ose prapashtesë ose të dyjat bashkë. Ato ndahen në, shikojmë, parashtesa, pra ndajshtesat ndahen në parashtesa, të cilat shërbejnë për të formuar fjalë të reja dhe ato qëndrojnë para rënjes së fjalës. Shikojmë rënja fjalës dorë, duke shtuar parashtesën për, kemi foljen për dorë, hap plus parashtesa për hap. Fjala drejtor, emri drejtor plus parashtesa nën drejtor, pra formuam një fjalë të re duke vendosur parashtesat. Pra nga fjalët rënje, duke shtuar parashtesat, ne formuam fjalë të reja, pra nga dorë për dorë, nga hap për hap dhe nga drejtor nën drejtor. Prapashtesa shërben për të formuar fjalë të reja ose trajta gramatikore dhe qëndrojnë pas rënjes së fjalës. Pra prapashtesat qëndrojnë pas rënjes së fjalës. Shikojmë, rënja vrap, prapashtesa o plus mbaresa j, drejt plus prapashtesa or, drejtor pus, puse dhe fjalë të tjera. Tjetër element fjalëformues janë mbaresat, të cilat i kishim edhe në shembujt e mëhershëm. Mbaresa shpreh kuptimet gramatikore të rasës. Tek emri, pra shpreh kuptimin gramatikor të rasës, nëse e lakojmë emrin në për rasa, mbaresat ndryshojnë. Ashtu siç keni vepruar ju kur keni lakuar emrin në për rasa, qoftë në trajtën e shquar, qoftë në trajtën e pashquar. Pastaj të gjinisë e të numrit, të mbiemri, pra mbaresa përcakton gjinin dhe numrin e mbiemrit, të kohës, të vetës, të numrit dhe të diatezës, të folja, pra ajo qëndron në fund të fjalës pas parashtesave. Shikojmë, më thënë rënja foljes, shko plus mbaresa j, tash kemi vetën e dytë, mbaresa tjetër në, ne shkojmë, mbaresa i më, pastaj ju shkoni, gjithmonë shikoni e ndarë, mbaresa nga rënja e foljes dhe veta e tretë, ata shkojnë.
tjetër element i fjalëformimit është nyja, e cila qëndron para disa fjalëve si emrave, mbiemrave, numëroreve, peremrave, për shembull, ema, nyja shquese për gjinin femërore, mund ta kthejmë nyjën shquese ta zëm të gjinisë mashkullore i, ati, që shembulli na mungon, e gëzuar për gjinin femërore, i gëzuar për gjinin mashkullore, e fuqishme, i fuqishëm, e saj, i saj, të dyjave, të dyve. Nyja të nuk ndryshon, është e njëjta për të dy gjinit për shkak të numrit, pra në numrin shumës të i e kujt jetë të dyjave ose i e të dyve. Të shohim, do të bashkëbisedojmë dhe do të shohim cilat janë disa nga gjërat cilat ju vërtet duhet t'i zotroni mirë. Prej një apo më shumë fjalësh krijohet një fjalë tjetër. Fjalët në gjuhën shqipe krijohen në disa mënyra. Mënyrat e formimit të fjalëve janë prejardhja, pra me prejardhje, kompozimi me kompozim ose të përbëra, pra pastaj është përngjitja me përngjitje, me konversion, me nyjëzim dhe format e përzira. Fillojmë me prejardhjen. Prejardhja realizohet kur fjalës i shtohet një ndajshtesë, fjalës rënje i shtohet një ndajshtesë. Kur fjala e re krijohet me parashtesë, themi se është krijuar fjalë e prejardhur me parashtesim. Shikoni, parashtesë, vetë fjala parashtesim është e formuar me parashtesë. Shikoni, shtesë plus parashtesë. Shohim shembujt në vijim. Shikojmë, folja ndjek, shtojmë parashtesën për ndjek, pastroj folja, shtojmë parashtesën s'pastroj. I aft, shtojmë parashtesën i pa, aft duke shtuar edhe nyjën shquese. Kuptim, parashtesa mos kuptim, më thënë e kundërta e fjalës kuptim, këto në njëjtën kohë janë edhe antonime. I aft, i pa aft, kuptim, mos kuptim. Pra, duke vendosur parashtesat, ne kemi edhe formojmë edhe antonimet. Kur fjala e re krijohet me prapashtesë, themi se është krijuar fjalë e prejardhur me prapashtesim. Shikojmë tash, e patëm me parashtesë, tash dalim te fjalët të cilat formohen me prapashtesë. Gazet plus prapashtesar, gazetar. Fjala pun plus prapashtesator, punëtor. Trim plus ri, trimë, ri. Gjilan plus as, gjilanas. Mirë, pra këto janë mënyrat e formimit të fjalëve me prapashtesë. Kur fjala krijohet edhe me parashtesë, edhe me prapashtesë, themi se është krijuar fjalë e prejardhur parashtesore. Shikojmë, kemi pra mënyrë të formimit edhe me parashtesë, edhe me prapashtesë. Shikojmë rënjet në mes, qaf, rënja fjalës qaf, parashtesa për plus prapashtesa im, për qa? Fim. Pun, parashtesa pa plus prapashtesa si, pa punë, si. Regull, çrregull plus prapashtesa çrregulloj. Var, parashtesa zh plus prapashtesa os, zhvarros. E kundërta e fjalës është antonim, sikur edhe rregulloj, çrregulloj. Edhe punësi, pa punësi. Përbërja, një mënyrë tjetër e formimit të fjalës, të fjalëve, realizohet kur bashkohen dy tema fjalëformuese për të krijuar fjalë të reja. Shikojmë. Rënja breg, fjala breg plus rënja tjetër det, fjala tjetër det, nga dy fjalë është formuar, pra dy fjalë të përbëra formojnë, faktikisht dy fjalë formojnë një fjalë të përbër, breg, det. Shit plus blerje, pra folja shit plus blerje, emri blerje, shit blerje, emër formohet një emër, shit blerje. Hyrje, nga emri hyrje plus dalje formohet një emër tjetër, hyrje, dalje. Mirë, edhe këtu kemi, do të thënë emër plus emër është formuar një emër tjetër që është breg, det. Pra nga dy fjalë të cilat bëhen bashkë, pra dhe quhen fjalë të përbëra. Përngjitja
realizohet kur një grup emëror apo një grup fjalësh në përgjithësi bashkohet dhe krijon një fjalë të vetme. Shikojmë shembujt. 3, numërori 3 plus mbi 10 plus 10 numërori është formuar 3b 10. Nuk e di nëse ua ka thënë dikush, pra se si formohen numrat nga 11 deri 19. 1 mbi 10, 2 mbi 10, 3 mbi b10 është formuar numërori 13 me përngjitje. Pastaj kemi faleminderit, i faleminderit tuaj, faleminderit, pra përshëndetja e jon. Tun gjatë jeta, gjithashtu një përshëndetje e bukur që është formuar nga përngjitja tun gjatë, tu zgjat jeta, pra tun gjatë jeta. Sot e përdorim, më thënë, me formën e shkurtuar tun. Paradite, shikoni, edhe kjo është mënyrë e formuar pra me përngjitje. Kemi konversionin, i cili realizohet kur fjala duke kaluar nga një pjesë e ligjëratës, pra kalon një fjalë kalon nga një pjesë e ligjëratës në tjetrën. Shikojmë shembujt, buz, emër dhe buz para fjalë, pra shkuan jetë, mirë po kanë faktikisht marrin me konversion, ato marrin kuptime varësisht edhe nga përdorimi, nga konteksti i fjalisë. Para fjalë dhe para ndaj folje, shqiptar si emër dhe shqiptar si mbi emër. Për të parë më mirë se si bëhet konversioni, ne kemi shembujt në vijim. Shikojmë, kishte një shenjë në buzë, pra në rastin konkret e kjo fjali buz është emër, ndërsa këtu buz lumit, po rinim është para fjalë. Shikoni ku vendoset para fjalës lumit. Buz kujt? Buz lumit, pra këtu te fjalia dytë ka kuptimin e para fjalës. Shikojmë dalin te fjalia e dytë, erdhën të gjithë mu para ndeshjes. Para fjalë, shikoni, para kujt? Para ndeshjes, ndërsa te fjalia dytë më vun para. Ku më vun? Para këtu kemi pra me funksion, para kemi me funksion të ndajfoljes. Pra, ky shqiptar është i fjalës. Shembulli tjetër, emër, shqiptar, mund mos ishte me peremrin dëftor atje, shqiptari është i fjalës, dhe kush? Shqiptari, pra emër, ose ky shqiptar si grup emëror. Shikoni këtu, populli shqiptar, pra këtu kemi cilësin. Cili popull? Populli shqiptar, kemi cilësin e popullit, emërtimin për popullin. Cili popull është? Populli shqiptar është popull i lashtë. Pra, te fjalia parë kemi emër, ndërsa te fjalia dytë, më thënë, mbi emri, pra vendoset pas emri dhe tregon cilësin. Dhe kemi mbi emër. Nyezimi realizohet kur krijohet fjala duke shtuar nyjen e përparme një fjale tjetër. Shikojmë, kemi bukur si ndajfolje, shtojmë nyjen shtuese e bukur ose i bukur ose të bukur për numrin shumës. Domethënë nga ndajfolja duke shtuar nyjen shtuese me nyezim fitojmë mbi emër. Lëvizur, pjesoria, mësuar, lexuar, dëgjuar, i lëvizur, i mësuar, i dëgjuar e tjera, pra duke shtuar nyjen shtuese ne përfitojmë pra mbi emrin. Mënyrat e përzjera realizohen kur krijohet fjala e re duke përfshirë më shumë se njërin nga mënyrat e shënuara më lart. Shikojmë, pra kemi fjalën marrëveshje, kemi kompozim plus prapa shtesim. Marr, vesh plus prapa shtesa je marr, veshje. Papritmas, pra me përngjitje plus para shtesim, do më thënë prapa shtesa as papritmas. Pra, kjo është mënyra e fundit, pra mënyrat e përzira me kompozim. Dhe në fund kemi disa pyetje për ju të cilat nuk besoj të janë të zorshme, do t'i ktheni mësimit edhe njëherë dhe do t'jepni përgjigje në pyetjet të cilat i kemi menduar për ju. Cilët janë përbërësit e fjalës? Pyetja e parë, cilat janë ndajshtesat në gjuhën shqipe? Çfarë është rrënia e fjalës? Cilat janë mënyrat e formimit të fjalëve në gjuhën shqipe? Nxënës të dashur, kjo ishte detyra për ju. Mirëmbëjtje dhe shihemi në orën e ardhshme.